Kur ka qenë hera e fundit që ke blerë dhuratë bashkëshortës? Për besë, une tën kohën munohna me i bo dhuratë bashkëshortës, nëse dyshoni, ja u dhon telefon. Jo, zotri, faleminderit. Megjithatë kjo është shumë pyetje private, po e kam temën kështu që po him edhe pak detajeve. Po nëse ka edhe kohë edhe bashkëshortja, pse jo? Jo, po jo, unë e thash nëse dyshoni. A jo, me dyshu Jo, nuk unë po dyshojna. dyshoj të Po, regrunë. ne sa pak. Jo, për besë kjo ke Ikona, ikona. shumë reale që ajo thash. Jo, tamam punë, zotri, tamam punë. Edhe tjerë që kyqen e livdojnë në rajonin e vetë, unë e marrë shumë normale. Po. Po mirë dhe nga njëherë nuk duhesh me shku veç pse je tash ti llapjan. Jo. Se ti di që- Jo, une thash pej tradicionales, shkaku që Llapi u konë i kufizum me Serbi, edhe e thash ato që punë të rona, si në nartë, si në mal, si me zidu shtëpi ose diçka, kur gratë në Llap nuk i kam punu ato punë. Po. Mirë, faleminderit shumë, zotri, për telefonatën. Kalofshi mirë, Tung, tung. suksese.